Deri në cilën kohë, namaz apo orë mund të lexojmë surën Kehf që llogaritet ditën e Xuma. Deri para perëndimit të diellit të ditës së Xuma. Hoxh, e di Allahu dhe çfarë ndjejmë? Allahu i lartësuar di gjithçka. Edhe se çfarë ne ndjejmë. Çfarë thot Zoti i gjithësisë në Kur'an? Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Ne e dim që ty të zemron ajo se çfarë ata thonë. Prandaj, vlla i nderuar, motër e nderuar, nëse je i pikëlluar, nëse je i mërzitur, nëse je e pikëlluar, nëse je e mërzitur, lutju Allahu të lartësuar, sepse Zoti i gjithësisë di gjithçka. Selam aleikum Hoxh, a mund të na tregosh çka duhet me bë kur të lind një fëmijë ditën e parë deri në ditën e 7? Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Atëherë kur lind fëmia i thret ezanin në krahun e djathtë, i kametin krahun e majt, më pas në ditën e 7 i ruhet koka dhe aq sa peshojnë, pra flokët e tij, nxirret sadaka, i vendoset emri, bëhet sunet djali dhe bëhet akika, kurbani. Zoti u rujt. Përshëndetje, çfarë pastërtie trupit duhet të ketë për një namaz të pranuar? Atëherë, prej kushteve që të pranohet namazi është pastërtia e trupit. Po ashtu pastërtia e rrobave. Pra mos të ketë në trup dhe në rroba diçka që del nga dy auretet. Thot është në një periudhë depresioni dhe namazin nuk e fali, thot rregullisht. Ajo që të këshilloj është që ta falësh namazin. Në periudhat e depresionit ose kur njeriu është i mbi ngarkuar tej mase, mundohet që shejtani në këto momente ta godas njeriu, ta sulmoj. Prandaj ajo që të këshilloj është që ta falësh namazin, sepse namazi është shkak që Allahu i lartësuar të ta lehtësoj çdo vështirësi, të ta lehtësoj çdo gjë. Jetën tonë e ka në dorë i madhi Zot. Prandaj, këshilla ime është që ta falësh namazin rregullisht dhe në sejdë shprehi brengat, nevojat, dëshirat që ke, sepse Zoti i gjithësisë është ai që u përgjigjet lutjeve. Babi jem thot shumë pin alkool. Sa herë mundohem me këshillu, ai edhe më shumë pi. Çka me ba? Përsëri këshilloje, përsëri mos u dorëzo. Dhe gjithmonë lutë Allahun e lartësuar që ta udhëzoj atë. Në namaz, në sejdë, lutju të madhit Zot që ta udhëzoj dhe ta drejtoj. Lutë Allahun e lartësuar që t'ja mundësoj të largohet prej nënës së të këqijave. Alkooli është nëna e të këqijave. E ka ndaluar Allahu i lartësuar pirjen e alkoolit në Kur'an. Prandaj vetëm lute Zotin e gjithësisë se Allahu i lartësuar u përgjigjet lutjeve dhe bëj durim. A lejohet të falim namaz pa çarape për femra? Nëse fundi mbulon këmbët, nuk ka asnjë problem. A duhet pastruar gjithë trupi, po ashtu edhe flokët kur kryen marrëdhënie për të fal namazin? Po, duhet të depërtoj uji në çdo pjesë të trupit, pra larja e përgjithshme që quhet gusli. Allahu i rujt. Allahu ai dëgjon lutjet tona kur ne lutemi si natën edhe ditën. Ai pranon Allahu lutjet tona në çdo kohë, në çdo moment, në çdo vend që t'jesh. Zoti i gjithësisë na shikon, na dëgjon, e din se çfarë ne veprojmë, çfarë ne dëshirojmë. Prandaj lutju Allahut të lartësuar. Kur mos nguro ti lutesh të madhit Zot. Zoti i gjithësisë thot ud'uni astajib lakum. Lutmuni mua t'u përgjigjem ju. Yunusi alayhis salam, profeti i Zotit gjithësisë, ishte në 3 errësira. Në errësirën e natës, në errësirën e oqeanit, në errësirën e barkut balenës. Ju lut madhit Zot dhe Allahu i lartësuar e shpëtoi atë. Prandaj vetëm lutju Allahut lartësuar, sepse Zoti i gjithësisë i përgjigjet lutjeve. A prishet abdesi nëse na dalin lot, shajm? Jo, nuk prishet abdesi. Allahu i rujt.
Përshëndetje hoxh, unë fal 5 vakte namaz, por fal vetëm farzin, sepse nuk di sunetet. A më quhet namazi? Namazi inshallah quhet, sepse ti e ke kry detyrën, obligimin që është farzi. Por mos harro se falja e suneteve ka shpërblim të madh. Kush i fal 12 rekate gjatë ditës dhe natës, pra i premtohet atij një shtëpi në xhenet. A nuk e do atë shtëpi në xhenet? Fali edhe sunetet. Është shumë e thjeshtë. Falja e suneteve pra ti, përderisa ke mësuar me fal farzin, edhe sunetet i mëson inshallah. Zoti ju rujt. Thot është në një periudhë depresioni dhe namazin nuk e fali, thot rregullisht. Ajo që të këshilloj është që ta falësh namazin. Në periudhat e depresionit ose kur njeriu është i mbi ngarkuar tej mase, mundohet që shejtani në këto momente ta godas njeriu, ta sulmoj. Prandaj ajo që të këshilloj është që ta falësh namazin, sepse namazi është shkak që Allahu i lartësuar të ta lehtësoj çdo vështirësi, të ta lehtësoj çdo gjë. Jetën tonë e ka në dorë i madhi Zot. Prandaj këshilla ime është që ta falësh namazin rregullisht dhe në sejdë shprehi brengat, nevojat, dëshirat që ke, sepse Zoti i gjithësisë është ai që u përgjigjet lutjeve. A lejohet të falim namaz pa çarape për femra? Nëse fundi mbulon këmbët, nuk ka asnjë problem. Kam parë Jezusin në ëndër. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që duhet të besosh dhe të pasosh profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Sepse Jezusi, siç thot Zoti i gjithësisë në Kur'an, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmed, dhe kam ardhur si përgëzues për ardhjen e një profeti pas meje, i cili quhet Ahmed, pra njëri ndër emrat e Muhammedit alayhis salam. Dhe ardhja e tij në ëndër, dalja e tij në ëndër, është si një përgëzim për të pasuar profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Prandaj, unë të këshilloj që ta besosh dhe ta pasosh Muhammedin alayhis salam dhe të ndjekësh porositë e Muhammedit alayhis salam, sepse duke pasuar Muhammedin alayhis salam ti njëkohësisht e don dhe e pason edhe Isain alayhis salam. A lejohet të lutemi për dikë që Zoti ta udhëzoj? Po, madje muslimani lutet për udhëzimin e një jo muslimani. Për shembull, dikush mund të ketë prindrit e tij, mund të ketë vëllezërit e tij, motrat e tij, të afërmit e tij, lutet për udhëzimin e tyre. Mund të ketë banor në lagje, shok fëmijërie, në shkollë, pra mund të lutet për udhëzimin e një jo muslimani. Muhamedi alayhis salam është lut për udhëzimin e jo muslimanëve. Për shembull, ka qenë një fis i tërë që është lut për udhëzimin e tyre dhe ata u bën musliman. A mund të falet një femër pa çarape? Wa aleikum assalam wa rahmetullah. Po, mund të falet, por fundi t'i mbuloj këmbët. Zoti ju rujt. Përshëndetje, çfarë pastërtie trupit duhet të ketë për një namaz të pranuar? Atëherë, prej kushteve që të pranohet namazi është pastërtia e trupit, po ashtu pastërtia e rrobave. Pra mos të ketë në trup dhe në rroba diçka që del nga dy auretet. Nëse gjen hajmali në shtëpi, si të veproj? Çfarë t'ju bëj se unë fal dhe namaz vet? Atëherë merr një enë me ujë të pastër, lexo ajetin Kursi, lexoj 3 suret e fundit të Kur'anit, më pas merr këto hajmalit, duke lexuar Kur'an, hapi, futi në këtë enën e ujit dhe fërkoje derisa të ik boja të shkrimit, pra, dhe më pas merri dhe digji. Allahu ju rujt, mbështetju Allahu të lartësuar, dhe Zoti i gjithësisë është ai që na ruan dhe na mbron. Hoxh, më ka vdekur motra që 8 vite, por unë e shikoj çdo natë në ëndër. Çfarë do të thotë? Të këshilloj që t'japësh lëmosh për shpirtin e motrës tënde
lutë Allahun e lartësuar që ta falë dhe ta mëshiroj atë, ndoshta nga që ti ke qenë shumë i lidhur me të dhe mendon vazhdimisht, e si rjedhoj edhe e shikon në ëndër. Gjithsesi, jep lëmosh për shpirtin e saj dhe lutu që Allahu i lartësuar ta falë dhe ta mëshiroj ato. Selam aleikum, si falet namazi i natës? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. 2 rekat nga 2 rekat dhe në fund fal vitrin. Zoti ju rujt. Kam dëgjuar se në veshin ton, po ta shikojmë, kemi të shkruar shenjën e Allahut. A është e vërtet? Çdo gjë në trup tregon për madhështinë e krijuesit. Çdo gjë në trupin ton, nëse ne meditojmë, tregon se me të vërtet Allahu i lartësuar është krijues absolut. Ndërsa këto fjalët jo tek dora shkruhet emri Allahut, jo tek veshi shkruhet emri Zotit, këto nuk kanë asnjë lloj baze. Zoti ju rujt. Selam aleikum, kur është imami në hutbe gjatë asaj kohe, mundemi të dërgojmë salavate wa aleikum assalam wa rahmatullah. Nëse përmendet profeti alayhi salam, po mund të thuash sallallahu alaihi wasallam. Por jo, për shembull, ti çdo herë të bësh dhikër vetë. Kjo pastaj edhe nëse është dhikër, hyn tek e folura. Në hutbe duhet me dëgjuar pra khatibin. Duhet me dëgjuar hutben. E nëse përmendet profeti alayhi salam, atëherë thu sallallahu alaihi wasallam, por pra jo ti her pas here me bë dhikër vetë. Allahu ju rujt. Si t'ju a bëjmë adoleshentëve të dashur namazin? Duke i folë për mirësitë e namazit. Në mundu me i folë për shembull për shpërblimin e madh që kanë ata të cilët falin namazin. Është shkak me hyrje në xhenet. Është lidhje me Allahun e lartësuar. Është vendi, sejdja është vendi ku i më pranë krijuesit gjithësisë. Pra me i folë për mirësitë e namazit. Dhe normal, edukimi, mësimi i fëmijëve fillon qysh kur ata janë pra të vegjël. Qysh moshën 7 vjeçare, pra nis mësimi i namazit. Ftohen me fal namazin. Urdhërohet që ta fal, pra urdhëron prindi. Normal obligim pastaj bëhet kur arrin moshën e pubertetit, por vazhdon edukimi. Selam aleikum, pyetja ime është si me ja bë kur na mbetet namazi i yacis pa fal, naze gjumi. Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Besimtarja duhet mundohet që namazin me e fal në kohë, sepse namazi është obligim për besimtarët në kohë të caktuara. Kështu na tregon Zoti i gjithësisë në Kur'an. Nëse ndodh që në një rast e zë gjumi ti kë, kalon koha e namazit, në momentin që zgjohet e falet namaz. Ose e ka harru një namaz, në momentin që e kujton, e fal. Kështu edhe me yacin. Pra nëse ndodh që dikë e zuri gjumi, pra mbas akshami e zuri gjumi, kaloi koha e yacis, u zgjua, momentin që zgjohet e fal yacin. Allahu ju rujt. Assalamu alaikum hoxh. Nëse kapim vetëm namazin e xumas dhe jo hutben, a duhet ta falim drekën? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Nëse ndodh që ke shkuar në xhami pra me vonesë dhe ke kap vetëm namazin, jo, nuk e fal drekën, pra ti e ke arrit xuman. Po ashtu edhe nëse ndodh që njeriu ka shku me vonesë dhe ka kap vetëm një rekat, pra plotson rekatin e dytë dhe e ka arrit xuman. Pse? Se kuptohet për një hadithit profetit alayhis salam, se ka thënë se kush e kap një rekat, pra e ka arrit namazin. Kështu që nëse ndodh që shkon pasi ka përfunduar namazi, pra s'ke kap dot asnjë rekat, atëherë fal drekën. Allahu ju rujt. Selam aleikum, a lejohet çadra sipër kokës kur jemi me ihram, meshkujt? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Po lejohet, sepse kjo nuk është mbulesë, por është hije, i bën hije. Dhe ka ndodhur edhe në kohën e profetit alayhis salam, pra përmendet tek Sahihu i Muslimit, se ka qenë profeti alayhis salam pra me ihram dhe
Bilali me Usama ibn Zeidin, njëri mbante devën e profetit alayhis salam, ndërsa tjetri i bënte hije profetit sallallahu alaihi wasallam me robën e tij, kështu që nuk ka problem. Pra edhe ti me çadrën bën hije, nuk është se po vendos diçka ose po mbulon kokën, Allahu ju rujt. Hoxha lejohet burrit të jetojë në shtëpinë e gruas. Kur gruaja e ka blerë shtëpinë, e ka të saj. Përderisa ajo e lejon, nuk ka asnjë problem. Secili ka pasurinë e tij. Burri ka pasurinë e tij, gruaja ka pasurinë e saj. Normal, nëse do, gruaja pra i jep prej pasurisë së saj, ose e lejon atë që t'jetojë në shtëpitë e saj që ajo mund të ketë. Gjithsesi, përgjegjës për anën ekonomike, për shpenzimet, pra qofshin ato strehimi apo ushqimi e tjerë, është bashkëshorti. Por nëse gruaja ka pasuri dhe do që t'jap kontributin e saj, atëherë nuk ka asnjë problem, nuk ka ndalesë. Zoti ju rujt. Selam aleikum, prej që jam kthy ka krahi prindërve, e jo mo ka gruaja, e një veten shumë afër Allahut. A o mirë? Wa aleikum assalam wa rahmetullah. Allahu i lartësuar porosit në Kur'an, ku thot, dhe ka urdhëruar Zoti yt që mos adhurohet askush përveç tij, dhe të silleni mirë me prindrit. Kështu kuptohet prej ajetit. Po ashtu, profeti sallallahu alaihi wasallam ka porosit që besimtari me u sjell mirë me prindrit e tij. Por duhet të kesh diçka parasysh. Besimtari duhet të mundohet të bashkoj midis të dyjave. Respektimit të prindërve dhe kujdesit për bashkëshorten. Sepse bashkëshortja është porosi e të madhit Zot në Kur'an. Pra Zoti i gjithësisë ka porosit, patjetër ka urdhëruar me u sjell mirë me prindrit, por ka porosit edhe me çu jetë të mirë me bashkëshorten. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam çfarë thot? Më i miri prej jush është më i miri me familjen. Kështu kuptohet prej porosisë profetit alaihi salam. Prandaj unë të këshilloj që mos me i kthy shpinën bashkëshortes, por me u mundu me u sjell me gjithë mirë, me prindrit mirë, me bashkëshorten mirë. Me lutë Allahun e lartësuar që në familjen tuaj të ketë harmoni, dashuri, të ketë afrimitet, të ketë respekt. Allahu ta lehtësoft çdo gjë. Patjetër që prindrit është urdhër prej Allahut të lartësuar. Por mos harro edhe porosin tjetër, pra bashkëshorten me u sjell mirë, me çu jetë mirë me të. Kam provu shumë me mësu shkronjat arabisht. Gjithmonë më del një pengesë, e ndërpres thot kursin, e zbohet. Pra akoma nuk ka arrit me ja dal me sukses me lexu Kur'anin, ashtu siç ka zbrit prej të madhit Zot. Unë të këshilloj që mos ndalesh, vazhdo përsëri. Edhe nëse has vështirësi, shkëputesh, përsëri fillo. Me lejen e Allahut të lartësuar do t'ja dalësh. Dhe gjithmonë mendo shpërblimin e madh që ka leximi i Kur'anit. Një shkronjë me 10 sevape. Vetëm mendo shpërblimin e madh. Dhe ai i cili pra mundohet ta lexojë Kur'anin has vështirësi, ka 2 shpërblime. Kështu që unë të këshilloj që mos ndalesh. Allahu ta mundësoft ta lexosh Kur'anin dhe ta kuptosh e ta praktikosh atë. Amin. Mas Allahut, a duhet me dasht profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Po, si fillim duam krijuesin e gjithësisë, Allahun e lartësuar. Më pas duam atë i cili na tregoi rrugën për tek Allahu i lartësuar, profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Dashuria ndaj Allahut të lartësuar shprehet duke i zbatuar urdhrat e tij. Dashuria ndaj profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, shprehet duke besuar dhe duke
e pasuar atë, e duke i zbatuar porositë e tij. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Profeti ka përparësi tek besimtarët, pra edhe ndaj veteve të tyre. Ne e duam profetin sallallahu alaihi wasallam. Zoti i gjithësisë thot në Kur'an: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Thuaj, nëse e doni Allahun, më pasoni mua, t'ju det Allahu. Dashuria ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam shprehet duke zbatuar porositë e tij. Dhe mos harrojmë se nëse ne duam profetin alaihi salam, me lejen e Zotit gjithësisë, ditën e gjykimit do t'jemi me të, ku ka më mirë se sa me qenë në xhennet me profetin sallallahu alaihi wasallam. Allahu na mundesoft. Amin. Selam aleikum. Nëse kemi abdes edhe prekim rrezën e kofshës, a e prishim atë? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Nuk ka asnjë ajet ose hadith që tregon se nëse e prek kofshën tënde, prish abdesin. Zoti ju rujt. Jam operuar në shtyllë kurrizore që 1 vit dhe falem ulur. A ka problem? Allahu të shpërbleft. Amin. Elus Allahun që të t'jap shërim sa më të shpejt. Nuk ka problem përderisa ke arsye të falesh ulur, sepse një sahab njëherë thot, po vuaja nga hemoroidet, pra një problem mjekësor. Dhe thot, u ankua tek profeti sallallahu alaihi wasallam se nuk falej dot pra në këmbë. Muhamedi alaihi salam çfarë i tha? I tha, falu në këmbë. Nëse nuk mundesh, falu ulur. Nëse nuk mundesh, falu pra me një anë i shtrirë. E rëndësishme, namazin mos e lër. Pra robi le të falet në çfarë do lloj gjendje që të ndodhet. Namazin kur mos e lër. Allahu ju rujt dhe ju dhon të shërim sa më të shpejt. Amin. Selam aleikum. Prej që jam kthy ka krahi prindërve, e jo mo ka gruaja, e një veten shumë afër Allahut. A o mirë? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Allahu i lartësuar porosit në Kur'an, ku thot, dhe ka urdhëruar Zoti yt që mos adhurohet askush përveç tij, dhe të silleni mirë me prindrit. Kështu kuptohet prej ajetit. Po ashtu, profeti sallallahu alaihi wasallam ka porosit që besimtari me u sjell mirë me prindrit e tij. Por duhet të kesh diçka parasysh. Besimtari duhet të mundohet të bashkoj midis të dyjave: respektimit të prindërve dhe kujdesit për bashkëshorten. Sepse bashkëshortja është porosi e të madhit Zot në Kur'an. Pra Zoti i gjithësisë ka porosit, patjetër ka urdhëruar me u sjell mirë me prindrit, por ka porosit edhe me çu jetë të mirë me bashkëshorten. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam çfarë thot? Më i miri për jush është më i miri me familjen. Kështu kuptohet prej porosisë profetit alayhis salam. Prandaj unë të këshilloj që mos me i kthy shpinën bashkëshortes, por me u mundu me u sjell me gjithë mirë, me prindrit mirë, me bashkëshorten mirë, me lut Allahun e lartësuar që në familjen tuaj të ketë harmoni, dashuri, të ketë afrimitet, të ketë respekt. Allahu ta lehtësoft çdo gjë. Patjetër që prindrit është urdhër prej Allahut të lartësuar, por mos harro edhe porosin tjetër, pra bashkëshorten me u sjell mirë, me çu jetë mirë me të. A mund ta lejmë sexhaden të shtrirë apo pas çdo namazit ta palosim? Nuk është kusht që besimtarja të falet me sexhade. Vjen hadith prej profetit alayhis salam se thot innama ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. Është bërë pra mua toka vend falje dhe e pastër. Kështu kuptohet prej hadithit. Kështu që kudo që të falesh, pra me rëndësi është të jetë vendi i pastër.
Nëse do, pra me u falë me segjate, kjo është një mjet, ose pra thjesht estetike, më e pastër, ndoshta më rregullt. Kjo s'ka problem. E le shtruar, e palose, nuk ka asnjë problem. Allahu i rujt, Zoti ju pranoft namazin. Si bëhet meseh, abdesi për vajza? Diku lexova që mundesh vetëm 1/4 e kokës të laj me duar. Elusa Allahun e lartësuar që t'ju ruaj. Për sa i përket abdesit, Allahu i lartësuar kur flet për abdesin në Kur'an, thot wamsahu bi ru'usikum. Dhe fshini, pra kuptohet prej ajetit, fshini me dorën e lagur kokat tuaja. Kështu që ajeti e përfshin pra krejt kokën. Po ashtu, hadithet të cilat flasin për abdesin e profetit sallallahu alaihi wasallam e përshkruajnë se e fshinte tër kokën e tij. Edhe dietarët pra të ummetit, edhe ata madje që mund të hanojnë tek ky mendimi që përmende, përsëri, pra gjithë dietarët janë të mendimit që e mira është të fshihet, pra të përfshihet e tër koka. Kështu që unë të këshilloj, bazuar në ajetin e Kuranit, në cilin Allahu i lartësuar pra thot wamsahu bi ru'usikum, pra fshini me dorën e lagur kokat tuaja, përfshin tër kokën, po ashtu edhe hadithet që flasin për abdesin e profetit sallallahu alaihi wasallam përmendin pra se e fshinte tër kokën e tij. Kështu që edhe ti kur të marrësh abdes, me e fshi tër kokën. Zoti ju rujt. Një kushërine është mbuluar, thot me hijab, dhe tani nuk flet dot as thot me axhallarët e vet. Cilat janë rregullat? Kush tha se është ndaluar të flasësh me njerëzit? Kush tha se është ndaluar të dalësh pa hijab, pa shami para xhajallarëve? Xhajallarët, vëllezërit, babai, gjyshërit. Pra femra e mbuluar mund dal para tyre pa shami, nuk ka ndalesë. Ndërsa me njerëzit flet. Po ashtu Islami na nxit me rrit lidhjet fare fisnore. Kështu që këshilloje këtë kushërirën që ti respektoj xhajallarët, pra para tyre del një lloj siç del para babait të saj, pra del pa shami, pa hijab. Ndërsa para të tjerëve, pra që janë njerëz tjerë, pra që nuk lejohet dal para tyre pa shami, me ta flet. Po s'ka ndalesë. Ka ndalesë që femra pra të flas brenda rregullave. Zoti ju rujt. A është keq të lahesh natën e xuma? Sepse më thonë mbas orës 12 drekës deri të nesërmen ndrek nuk duhet. La ilaha illallah. Ndërkohë, porosia profetit alayhis salam është që të lahemi ditën e xuma. Është sunet i fortë të lahesh ditën e xuma. Ndërkohë, bestytnit thonë të kundërtën. Allahu na rujt. Larg bestytnive, larg besimeve të kota. Islami nafton për pastërti, kur të kesh mundësi. Lahu, dhe sidomos ditën e xuma, lahu, Allahu ju rujt. Si të arrit dashurinë dhe kënaqësinë e Allahut? Duke zbatuar urdhrat e të Madhit Zot. Dashuria shprehet me vepra. Duke ju bind Allahut lartësuar, duke zbatu urdhrat e Allahut lartësuar, ndërto namazi, që është shtylla e dytë e Islamit. A është gjuna kur një njeri vdes, nuk e varrosin trupin, por e fusin në furrë dhe i marrin hirin. Allahu na rujt nga një vepër e tillë. Njeriu i vdekur, trupi i njeriu të vdekur, ka shenjtëri si trupi i njeriu të gjallë. Thyrja e kockës së njeriu të vdekur është një lloj si t'ia thysh njeriu kur është gjallë. Prandaj, ne elhamdulillah që jemi musliman. Dhe si musliman, ata që ndërojnë jetë prej nesh, i varrosim ashtu siç ka hije. E nderojmë dhe e respektojmë. I varrosim ashtu siç janë varrosur profetet e Zotit, pejgamberët e Zotit. Dhe ashtu vazhdon të jetë traditë edhe tek ne. Zoti na rujt nga devijimet dhe shtrembrimet.
Selam aleikum, a lejohet me fal vitrin vetëm një rekat ndonjëherë kur je e lodhur? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Kuptohet për një hadithi që transmetohet nga Abdullah ibn Umeri, se njëherë profeti alayhis salam ishte pra duke mbajt hutben dhe e pyet njëri prej sahabëve, shokëve të tij, për namazin e natës. Profeti alayhis salam i tregon, i thot, 2 rekate, e nëse ndonjëri prej jush pra friksohet për, si i thonë, siç kuptohet hyrja e sabahut, fal 1. E ky është pra vitri. Kështu që e pakta gjë pra që mund të fal vitrin është 1 rekat. Më e mira është 3, më pas 5, 7, më e mira pra 3 e më shumë. Ndërsa e pakta gjë, nëse për shembull është i lodhur kështu, edhe 1 është i sakt vitri. Allahu i rrit. Selam aleikum, a duhet gruaja të thrasë zanin para se të fillon namazin? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Jo, gruaja e fillon me njëherë namazin, pra nuk thret as ezan as ikamet. Dhe këtu bazohemi tek fjala e Ibn Umerit, Zoti qoftë i kënaqur, prej tij i cili thot, gratë nuk thrasin as ezanin as ikametin, pra direkt falin namazin. Baba i thot ka ndëruar jetë. Çfarë vepre mund të jetë sadaka rrjedhse për shpirtin të tij? Mund t'japësh lëmosh për shpirtin e tij. Mund të hapësh një pus për shpirtin e tij. Mund të mbjellësh pemë dhe prej frutave të pemëve që han njerëzit. Prej frutave të kësaj peme që përfitojnë shpendët, shpërblimi i shkon babait tënd. Pra, lloje të ndryshme lëmoshe, lloje të ndryshme sadakash, që shpërblimi t'i shkoj babait tënd. Po ashtu, lutë Allahun e lartësuar që ta fal, ta mëshiroj vazhdimisht, sidomos në namaz. Allahu i rujt. Dua të falem vetëm ditë të premten, vetëm në sabah. Është okay, bëj mëkat? Kur falesh nuk bën mëkat. Kur falesh nuk bën mëkat. Por unë të këshilloj që ti falesh namazet çdo ditë, jo vetëm të premten. Por, a është më mirë të falesh të premten, apo hiç? Patjetër që më mirë është të falesh, por unë të këshilloj që të falesh për ditë. Allahun e lartësuar ta falenderosh çdo ditë. Zoti ju rujt. Si me ja bo kur njerëzit e burrit të bezdisin vazhdimisht e nuk ndalen? E rëndësishme me bashkëshortin tënd mundohu të kesh raporte të mira, ndërsa me të tjerët ti bëjo respektin, ndërsa ata secili tregon veten e tij. Lutë Allahun e lartësuar që të t'jap urtësi, që të ta mundsoj të sillesh mirë me të gjithë. Dhe ti mundohu të sillesh mirë dhe shpreso shpërblimin tek Allahu i lartësuar. Dhe mos harro, Allahu i lartësuar është ai që i rregullon zemrat e njerëzve. Zoti i rujt. A është obligim për burrin tim, thot, të ma paguaj haxhin? Jo, në Islam, bashkëshorti nuk e ka detyrë të mbuloj shpenzimet e haxhit të bashkëshortes së tij. Por nëse e bën diçka të tillë, shpërblehet. Por nuk e ka detyrë, ndërsa bashkëshortja është e drejta e saj, pra në pasurinë që ajo ka, ta shpenzoj atë siç ajo e shikon të arsyeshme. Pra me pasurinë e saj kryen edhe haxhin. Allahu i rujt. Në cilën moshë është e obligume falja e namazit? Kur njeriu arrin moshën e pubertetit, e ka obligim faljen e namazit. Por, normal, fëmia këshillohet, mësohet, edukohet, urdhërohet që ta fal namazin, pra urdhërohet nga prindi i tij që ta fal namazin para se të arrijë moshën e pubertetit. Në mënyrë që kur të arrijë moshën e pubertetit, të jetë mësuar me namazin dhe ta fal më pas atë rregullisht. Të vdekurit ku gjinden, në varr apo në qiell? Trupi i të vdekurit ndodhet aty ku është varrosur, ndërsa shpirti i të vdekurit si fillim, kur njeriu ndron jetë, shpirti i tij ngjitet drejt qiellit. Nëse është besimtar, pranohet, nëse është jo besimtar, refuzohet. Më pas, si shpirti i besimtarit,
si shpirti jo besimtarit kthehen pranë trupit të njeriut. Dhe aty do t'i bëhen pyetjet e varrit. Nëse ka qenë besimtar, do t'i përgjigjet atyre pyetjeve. Pra, kush është Zoti yt? Cila është feja jote? Kush është pejgamberi yt? Nëse ka qenë besimtar, do t'i përgjigjet. Nëse ka qenë jo besimtar, nuk do të ketë mundësi t'i përgjigjet. Pra dhe vazhdon jeta e varrit, më pas ringjallja, më pas xhennet ose xhehenem.